edhe mjekët që do të trajnohen. Qeveria ka planifikuar rritjen e pagave për të gjithë mjekët dhe infermierët. Lajmin u dha kryeministri Edi Rama në Infektiv, ku u takua dhe zhvilloi një bisedë me mjekët që ndodhen në vijën e parë të luftës me COVID-19. Duhet bëjmë një rritje pagash të konsiderueshme. Ende jemi duke bërë kalkulimet për të finalizuar shumën, por sigurisht që ne duam që në aspekt të pagës, për te bonusit që ju si në vijën e parë të 1000 eurove plus në muaj që i merrni do të merrni deri në fund ato, po flasim për gjithë mjekët, edhe për infermierët në gjithë Shqipërinë, të jemi në një nivel në mesatarën e lartë të rajonit. Flasim për një rritje që ta fusim në buxhetin e ri dhe ta bëjmë fakt. Sipas kreut të qeverisë, është bërë edhe një rezervim i vaksinës anti-Covid kur ajo të dalë. Ne kemi marrë masa për të rritur kapacitetet vaksinuese për të lehtësuar aspektin e gripit stinës, sepse me sa edhe unë që jam komplet jashtë kësaj fushë kam mësuar, siç kam mësuar edhe të tjerë nga halli, një trup më vulnerabël e merë goditjen më të fort dhe është më i rrezikuar, kështu që kemi vendosë një financim të konsiderueshëm plus për vaksinimin falas. Kemi bërë dhe një rezervim për vaksinën kur dali dhe është një histori në vete që do a shohim proces. Ndërsa shifrat e të infektuarve po rriten dhe po ashtu vërehet edhe mosbindja e qytetarëve për të zbatuar masat anti-Covid, të distancës dhe mbajtjes së maskave, Rama thot se nuk do të ketë një izolim të dytë. Duhet mësohemi të bashkëtojmë me këtë dinamik të re në jetën sociale, për shkak se nuk ja bëjmë dot ndryshe. Nuk mundet dot të zgjedhim mbylljen dhe izolimin si një opsion të vazhdueshëm, sepse ajo sjell dëme dhe shkatrime të natyrave tjera që në fund pastaj ka një kosto shumë të madhe sociale, jo vetëm në aspektin ekonomik, por edhe në aspektin psikologjik. Një lajm i mirë erdhi nga shefja infektivit në Adachomo, sipas të cilës këtë të martë ka nisur dhe trajtimi me plazëm hiperimune të pacientëve të prekur. Çka rreth një muaj e gjysmë ne përgatitemi për plazmën hiperimune. Sot fillojmë mjekim dy pacient me këtë plazëm dhe ku që momentin për të bërë thirrje popullatës e cila ka qenë smur nga Covid, që tjetë dhuruse e gjakut, pikërisht për dhuruar të plazën, e cila është një komponent rëndësishëm për të mjekuar pacientët që janë të smur me Covid. Kryeministri Edi Rama ka falendëruar mjekët për punën dhe luftën që ata po bëjnë për të shpëtuar sa më shumë qytetarë të prekur nga Covid-19.